Ky lloj artit është më i veçantë nga që jemi mësuar të shohim. E këtë bën akoma më unik vet artistja. Përshëndetje, unë jam Ilsa Funda, 14 vjeçare, nga fshati Peçan. Si e vogël kam fillu me punime, me vizatime të thjeshta. Tashmë na ka lindë ideja për fillimin e punimeve me pen dhe me gozhda, dhe që dy vite mirë me porosit që mund të krijoj emblema, natyra, logo, portrete e shumë të tjera. Tu si fillim Bobi e ban vendosjen e gozhdave në dros, kërse unë e realizoj me pen, si hartën e Kosovës dhe shumë punimet të tjera. Për krajnë e kam gjithma për familjarve, po ashtu atë qytetarve, meshve dhe shumë të tjera. Arsyeja pse nisi të merej me punimet të tila është diçka shumë emocionale për të. Ka qenë dëshia për me bëa gjogjin tim të ndjerë, ka qenë punimi i parë, dhe pastaj kam vendosur të punoj edhe me UÇK, emblema Ushtrisë Lirimtare të Kosovës, policia ushtarake dhe shumë dëshmor të tjerë të cilat i kam të porosit. Elsa na tregon edhe vështirësitë që ka në realizimin e punës. Më shumë vështirësi kam te portretet, sepse është më zor dhe lyp më shumë fokus te ngjyrat e fytyrës dhe lyp më shumë detaje, kurse te punimet e tjera jam mësuar dhe është shumë më lehtë. Kjo është portret që janë kam punuar ish kapitini FSK-s. Po ashtu edhe i bajmë Rugova. Edhe Skënderbeun. Punime që i ka dhuruar për familjen e heroit, tashmë të ndjerë, Afrim Bunjaku dhe Lulkuqja e Kosovës, për artistën janë ndër më të veçantat. Sot kemi një artiste të re, Elsa Fondaj, 14 vjeçare, e cila i dhuron logon e gjenocidit që është miratu si simbol unik i gjenocidit nga 21 asamble komunale të Kosovës. E falenderojmë përzemërsisht Elsën dhe i dëshirojmë suksese në fushën artistike.